Bëjnë 100 prova aty. Spinaq. Po, është, në qoftë se ke probleme të tilla, ti ka rrezik si paguan. Ka naftë në makinë, ne? Ose edhe mene për leka dhe. Po jo bre, nuk është se njeriu tash i punon, vete në familje, duhet të çoj dy. Kur i do leka? Unë thash do t'jepja të martën, mbasi mbaroj një operacionin atëre, le të kisha shumë leka. Po tash edhe unë shtëpinë kam, more. Ai çoj makinën time. Hajde tjera, hajde, hajde, mos e ki. Ore, Hajde më miri se këtu, ku vete? Këto probleme që janë është çik më lart kanë dhe. Po një lloj është ajo, po puna është që këto probleme që lindin kështu. Po Rio i qetë ajo ruaj. Sikur më prevën krahët mu. Ha? Me qejf gjithmonë të presin krahët të tjerëve. Po krejt krahët po atëri. Po mirë, unë them të krahët tim, pa. Krahët tënd, pagesë. Ato ngjiten këto. Pagesën ta sjellin ku të të dojë qefi ty. Nuk ka shans. E kemi pasur. Po nuk ngjitem më. Jepi. Se të mban. Vere kam këtu se do të ndihmoj edhe unë. Ha. Ha. Po jo bre se Hajde. I, jepi ato. Jepi. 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 Po jo bre nuk kam më shanse. Ha. Ngjite në këtë. Po ngjite po. Ngjite, ngjite, ngjite. Brekët. Ja qishtem. Brekëve. Je në rregull tash. Po në rregull jam bre. Po si shikoj gjëra të mira këto bre. Po Rio i qetë o juro, asgjë mos u. Gjono. Sa të më kesh mua mos e vri mendjen. E di po. Pjesën e lekave të t'i sjell kur të duash. Nuk më prish punë mua kjo aty. Ti puno, ti për qepin tënd, mos e vri mendjen për asgjë. A, po, nuk ka të shkre më jo. Ore, vi që të dëgjoj më. Vejde një kështu sa të mbaj. Po, po ta ndin fare, o, ti djalë. Një bre mua, dëgjoj këtu e. Si ka mundësi që ekzistojnë këto gjëra akoma në Shqipërinë që do të hyjnë në Evropë? Faktikisht, faktikisht, me ligj, unë duhet marr leje. Përse më? Duhet ta aplikoj, të marr leje për ndërtim serb. Sipas ligjit. Po ligjet serbe bëjnë si të duan. Jo, jo, janë ligjet, janë. Se punojmë ne me mendjen tonë, është tjetër gjë. Ata e di unë, ore. Sepse Merr dado. Ha? Mora dado. Ja të them unë, ore, ku është gabimi këtu? Ka ndonjë këtu më të shikoj sigurimin teknik, si punon, Sigurim teknik. si bëhet. Sigurim. Po e, po ai kompetenti, ndoshta na ka parë që i ke hedhur ti. Kam hedhur asgjë. Ore se je se si je ashtu dhe ashtu. Jo, jo. po, Unë do të jes, po po të mbasi të shikojnë, mbaroj. po të shikojnë si njeriu nuk vritet dhe punon në këto kushte, do thonë sa budallin. Sepse ai është normale që e do edhe në zyrë në qoftë se është vapë dhe kondicionerin me 18 gradë. Në qoftë se është ftohtë edhe me 24 gradë, e po këto gjëra e disa i di Altini atë. Altini. Edhe më vjen keq për veten time që do kisha mundësi të merrja shumë leka po të punoja në këto zyrat e qelbura të tyre. Jo, tash ne shkërdhejmë këtu, ato duhet lejë. Hajde ti. Po ribe i qetë, se nuk na lodhin dot. Po tash më lodhën mua, prishën magazinë. Po qetë tjetër gjë bese që e rruga si Altin tash. Ja tjetër gjë tjetër gjë. Po qa rrugë bre është atje edhe ti? Se jo, ti e di se bisedova me ta rëshash unë. Ku e është rruga e Kudoverit? Ça fletën? Kur do zgjerohet rruga poshtë? Një pjesë i prishën avlit, një pjesë i lanë, një pjesë. Alo. I dhe në Kush të duhet? Kjo. Po në video. Ja të marrë një listë në gojë unë. Sa të bëj? Një ka që nuk sa mirë jam andë në Unë e kisha vendosur Altin, kur të mbaronin që fillimin plasmasin mbi sipër, do të jepja gjysma kam të të gjithë. Ti vendosi si të duash, mbaroj këta e unë edhe jemi në rregull. Mos ki, mos ki as frikë, as hall për lekat. Jo, jo, unë nuk kam frikë se faktikisht Lekat, edhe si kur të qëndroj kjo mos filloj ne unë do të sjell të tëra se avash Ja, Altin se mos rriqet se. do të vetëm nga Altin. Rriqet, lekat Jo, jo, të them vetëm nga. Që unë erdha dhe e mbaj hava. Se po jetë për ashtu nesër flasim në ditën që do mbuloj plasma. Nuk erdha për leka. Jo, jo, po jo, se po bën punë. Po le shtëpinë vet atje, se s'ke punë shtëpi ja. E se shumë bukur llafin bre që kur të mbaroj kjo do t'ja leka. Atëherë, e lenë kur të mbaroj. Ti mos ki hall fare për lekat e kam thënë. Unë si person, Jo, mo atë. Jo, mo atë. unë jam person, po lërë bëvarja se Po se mos bë. Po, bo kur e tash unë sa ke Është timja, mos e vri mendjen. Ja. Është desha se zura unë. E more edhe shtoj. Lere varje se doja e. Ka ora miru, s'ke faj. Po jo bre, po lere si që Do shumë. Unë them se është mirë aty. Për arsye se kjo do lëvizë të këto. Po se mori pak. Do me, shikoj edhe një. Jo Altin mirë është, kur të Në vëmë atë pretendore tjetrin. kemi. Hajde be se mirë që një. Mungoj se ata lëvizë kjo. Nga kompetentët që nuk dinë si po ja futin vetë. Po qina Altini, unë e bëj këtu të rashtë të drejtorin e bujqësisë, ti them në këto kushte plasmasi, në erën 125 km në orë, këtë skici ka kjo terë për balon, 25 kg plasmasi 0-200 Po. omikron. Dhe në qoftë se këto kanë rënë në kushtet atmosferike që ashtu mbaj me përgjegjësi, ama në qoftë se është 180 dhe bie sera, mbaj përgjegjësi. unë. Mirë pa nuk më merr dot të më licencoje, Ka gjithë, po lere të ti punon. E di, a di tëra ronë. për më le të më thot mua ai. Ti vetë atje dhe ti the majtë më drejtori bujqësisë. Ky plasmas kanë mban kaq keq borë. Kjo serë mban kterë. Po nuk di na që ata. do. Ë, e në fund fare thot lej ndërtimi. A edhe kjo është më e keqe. Prandaj Jo. shkotohem, bre, mos kemi. Puno për qefin tem mos ta ndje fare. Atyre ja, jo ma, unë sa kohë që vi këtu, edhe me bukur e di kush është. Sa edhe fëmijët, Ja. po më thonë ti Altin, ti babi kur vjen këtu edhe nuk je i qetë. Sepse i dhe në ata, ha ndërgjegje fare, e thot dhe ndërtimi, a do, çfarë duhet të garantoj unë? Se shpinë time deshin ta prishin, se u bëra unë atyre sa s'ka problem. Atyre, po shkoni më thënë, në leje ndërtimit nuk është antisizmike. Kush e ka hedhur firmën? Ai ke e ke marr certifikatën e shtëpisë. Po është me lejë ndërtimin e tëra bre nuk e morëm. Po me certifikatën. E le ta prisaj po të bëj. Po, sa as më pëlqej fare bre një tjetër, po do vetë të jetoj se nuk të Në vdes momentin, në momentin që ti në, Jo, jo, po ajo unë vetëm gjati ore. Që është si defektoze. Eh. Dhe të ishim tani një serë për gjimnazin dhe. Se nga trovi vendin po vajti në shpjega me xhama. Se ka vajtur atë? Po unë nuk di ore. Se tash i më iku truri. Tash ish të bëjmë rapet këtë ikin dita. Atë pse sera e gjimnazit u bë në shtëpia e kryetarit. Dhe ky muhabet ka filluar këtu e 15 vjet para. Pse dera e gjimnazit u ndërua? Është e patinja. Që duhet mua më, nuk e njohën atë. E të të drejtë. Jo të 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 Po dalë më kalon shupatime nesër. Kall karin djalit tem, se janë adoleshent. Pi një konjak, e godet, e bë. Çfarë të godet? Po, që punë time? Aq në Nuk je do të llaf se i qihet e rotura. Ore, adoleshenti janë edhe e bëjnë. Jo më te dy vllate. Pa jo. Altin. Mua më duket sikur duhet trequr ca nga synë, Ja. po puna është se janë të devijuar ato. Moj. Po prishe pak edhe e rregullojmë. Do ta rregullojmë, domethënë. E rregullojmë që po, të sim të të Ka ty nga të se. Jo, po ajo është për te. Po e trosha të vjen ti. Si të se. Si të se. A si shkutë. Jo, te, Ka te, të drejta. Në të ka qenë mirë. se ti Edhe ti si mirë atje be me rulkat me ato do na dilin drejt as deviosin Po atë. vari atë lokal me ti kush e ka? Thirin. Ne? Pa thirin. Më, më duket se ka vetë ai. Ndoshta. Ja, mirë. Ole që mua çfarë do mbesë unë? Kishte Lushi, kishte Motiu, kishte Ezebi, kishte Edin, kishte të tërë, o dua, cili më fu fare, cili ti në shkollë. Dale, lala, se të plas. Pa si s'punoj më me Altin edhe se. Pa si e gjë Po bangë, a u lodhët? Mirë se ardhja. A u lodhët, po tash si do ta bëj unë atë psikiatër? Bravo. Po ja, Altin e pas ke bërë një gabi. Mm. Është trembuar ajo. Kush është? Kaloj nga fundja nga. Apo do ta bësh këtë. Po mirë, unë s'kam mirë për sfilat mode këtu. Pa qëndro këtu edhe, Se u vonove? e kolla është.